Kërcënime, hile dhe premtime, Ministria Rusë e Mbrojtjes përdor ka rota dhe shkopinj për të inkurajuar emigrantët nga azia qëndrore që të registrohe në ushtri. Një mënyrë është ofrimi një rrugë drejt në nështetsisë rusë. Rusia ka nevoj për ushtar dhe autoritetet e saj po drejtojnë gjithë e më shumë emigrantëve për të plotësuar radhët e ushtrisë. Puntorët mjësafirë nga vendet azisë qëndrore shpesh ndalohen në rrugë, dërgohen në zyrat e rekrutimit dhe detyrohen të nënshkruajnë kontrata me Ministrinë e Mbrojtjes Rusa. Ky proces mund të shoqërohet me kërcënime dhe dhunë, në të njëjtën kohë, migrantëve u ofrohet një rrugë e shpejt për të marrë në nështetsinë ruse nëse bashkohen me ushtrinë. Fushata e rekrutimit filloj për para pushtimit të Ukrajinës, lajmi se Rusia po përpishë të rekrutoj emigrant u bë publik disa dit më përpara se trupat e saj të pushtonin Ukrajinën. Më njëzet shkur të vitit 2022, bloger i Uzbek, Bahrom Ismailov, publikoj një video në kanalin e ti në YouTube ku u kërkohe imigrantëve që të nënshkruaj një kontrat me Ministrin Rusët të Mbrojtjes dhe duke u premtuar se do të marrin në nështesinë në Rusë vetëm brenda 6 muajve. Filuan të qerkulojnë në raporte për zyrtarët e Mbrojtjes, që u bën impresion migrantëve për të bashkuar me forcat armatosura, ta për dojtë vele, aktivistja dhe avokatja Valentina Qupik. Këtu përfshiheshin shtetas të Uzbekistanit, Kyrgistanit, Tajikistanit, Armenis dhe njerës nga komunitetet të tjera migrante. Unë dhe kolegët e mi gjetëm një video të regjistruar nga një Tajik, i cili pëngiste një kamion në Ukrajin dhe i cili tha se nuk e dinte se qfar pëndolte dhe se ishte bashkuar me ushtrin ruse dhe se nuk e dinte nëse do të shkonte për të mbjetuar, tha avokatin nga Uzbekistani. Si një përgjigje, Qupiku dhe bashkëpundorët e saj nisën një fushat për të informuar njerëzit shkala e suksesit të rekrutuesve ka rënë. Por në verën e viti 2022, Ministria e Mbrojtjes filloj të rekrutoj punëtor për të kryer punë dërtimore në rajonet e kontroluar nga Rusia të Ukrajinës si Luhansk, Dontesk dhe Mariupol. Si pas aktivistit, grupet të më mëdha njerëzish nga Azia Qëndrore u registruan pa kuptuar se qfar pëndovte. Në të Uzbekët telefonuan për të pyetur nëse Mariupol ishte në rajonin e Moskës, duke ju referuar qytetit bregdetar Ukrajinas, që u shkatruar në Gërmada për para se të mere nga forcat ruse vitin e kaluar, punëtorët me sa duket u informuan se do të punoni në rajonin e Moskës. Ata janë futur në autobus me gjamat të njitur me shirit dhe më pas janë dërguar në një dretim të panjohur rreth një zetë autobus me 53 persona në Secilin. Pas ja rritën, ata panë se nuk ishte asgjë tjetër përveç rënojave për rreth dhe filluan të kuptojnë se nuk ishte rajoni Moskës. Dikush kishte numrin e telefonit dhe më kontaktoj, tha avokatja, isha e të meruar, Filovat u telefonoja ambasadave të Uzbekistanit në Rusi dhe Ukrajin por humbën komunikimin me këta njërës duke gjikuar nga fakti se ata kishen nënshkruar kontrata me Ministrinë e Brojtjes dhe nga deklaratet e gardianve që i shoqëronin, ata u rekrutuan në ushtri. Si pas informacioneve, ata nuk kanë ko për të ledzuar dokumentet para në nënshkrimit. Aktivistët paralaj më ruan gjithashtu për një mënyrë tjetër se si autoritetet ruse rekrutojnë emigrantët në qëndrën e migracionit Saharovo të Moskës, ku njërës nga zia qëndrore vinë për të kërkuar pun dhe leje qëndrimi dhe dokumentet të tjera zyrtare, zyrtarët i detyrojnë ata që të nënshkruajnë kontrata më ushtrinë. Ata u japin dosje të tëra me dokumente deri në 20 fletë dhe u japin gjysë minute për të ledzuar, ka një radhë të madhe pas tyre, nuk kanë kohë të ledzojnë dhe shumë firmosin pa parë, më pas se rezulton se ata kanë nënshkruar një kontrat për të shërbyrë në ushtri. Njerëzit janë në panik, telefonojnë dhe pysin se qfar të bëjnë, shtoj avokatja, ka pasur shumë raste, kur emigrantët edhe pse tash më kishin një leje pune, kanë hequr dorë nga gjithë shka dhe janë larguar me shpejt nga Rusia. Qëndrët e para burgimit e emigrantëve të cilët në njerëz në pritjet të dëbimit, janë një mënyrë tjetër për të shtuar ushtarët e rinjë në radhët e ushtrisë të arrestuarit informohen se do të marrin në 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 ruse pas 6 muajsh nëse shkojnë në ushtri, nëse refuzojnë, ata kërcenohen, usuet se do të harohen dhe do të kalojnë pjesën tjetër të jetës në paraburgim si pas avokatës Qupik. Autoritetet ruse synojnë gjithashtu të burgosur të huaj në burgje dhe koloni duke i rahur dhe torturuar për të deturuar që të registrohen. Në majnë e viti 2023, presidenti Rus Vladimir Putin në një dekret për thjeshtësimin e procedurës për marjen e nënshtesis ruse për të huajt të cilët ka nëshkruar një kontrat një vjeqare me Ministrin e Mbrojtjes gjatë luftës në Ukrajin, që atëherë ka pasur gjithë një e më shumë rastet të raportuar të njerëzve që aplikojnë për shtetë si rusa vetëm për të dërguar në një zyrë rekrutimi dhe për të bërë presion për të regjistruar. Kjo praktik është bërë veçanërisht e zakonshme, tha Svetlana Ganushkina, kretare Komitetit të Ndimës Qytetare dhe Antare e Qëndrës për të drejtët e njëriut memorial. Dokumentet e nevojshme për marjen e shtetsis nuk pranohen në munges të vërtetimin nga zyra e rekrutimit. Kjo është kretësisht e palishme, nuk ka udhëzime të shkruara për këtë. Në mesin e gushtit të këti viti, këshilli presidencial i Rusist për shoqërinë civile dhe të drejtat e njeriut, sugjerojnë ndryshimin e ligjit për të bërë registrimin ushtarak të detyrueshëm për njerëzit që aplikojnë për një pasaport të ruse. Në fund të muajt, Ligjvën në si komunist Mikhail Matev prezentoj një projekt ligj që do të hishtë në nështetsin atyre që kërkojnë të shmange në registrimit dhe trajnimit të detyrueshëm ushtarak. Me gjitha të ligji do të zbatoj vetëm për rusët e rinj që nuk kanë lindur me shtetësi ruse synohen më të privuarit. Aktivistja dhe avokatja Valentina Čupik tha se dëshira për të rekrutuar të huaj është e lidur me dështimet e rusis në fushën e betejes, ajo ndodh gjithashtu për arsye politike. Për para gjithdo zjedhjet të rejnë në rusi, ato përforcojnë djenjën armishësis ndaj emigrantëve. Sot ata kanë shpikur një mënyrë të re, rekrutimin e detyruar thajo, Ata ndalojnë dhe rekrutojnë ata që janë më të pambrojtur ata që nuk ka kushtin broj, përveç rezikimit të jetës së tyre, emigrantët përbalen dhe me ndjekje penale në sektheje në vendin e tyre të originës. Të gjitha vendet azis qëndrore kanë ligje që ndalojnë shërbimin në ushtrit e huaja, në Uzbekistan, autoritetet fetare, ma dje një fatava që ndalon të muslimanët Uzbek të merë një pjesë në luftën Ukrajin. Kuru pyet për mënyrat për të shmangur rekrutimin, këshilla e pare të qupikut, është që të mos kërkohe shtetsia ruse, gjëja e parë për të cilën njerëzit duhet të mendojnë është se sa shumë ka nevoj për rusin, si pasaj janë evakuar mira njerëz të cilët arritën të gjenin fatin e tyre në vendet të tjera. Gjithashtu, ajo thë se shumë emigrant nga azia qëndrore po mësojnë gjuhën në Ukrajinëse, dhe planifikojnë të jetojnë në Ukrajin pas luftës, ajo gjithashtu u bërë i thjeri njerëzve që të ledzojnë me kujdes të gjitha dokumentet për para se ti nënshkruajnë ato